الخامس من أركان الإسلام حج بيت الله الحرام لمن استطاع إليه سبيلا. Shtylla e pestë prej shtyllave të islamit është që të bëhet haxh, të vizitohet shtëpia e Allahut një herë në jetë. Naam, al-hajj wajib marra wahida liman istata' ila bayt Allah al-haram bi Makkah. Pra haxhi është obligim vetëm një herë në jetë për atë që ka mundësi që të arrijë deri tek shtëpia e Allahut pra Kabe. Faman istata' al-hajj wajib 'alayha an yahujj. Ati i cilët i plëtsohen kushtet që të shkaj në haqë, bëhet e obliguar që të shkaj. Ashtë Allah subhanu ta'al bëllëgni u jakum al-haqë vë Allahu a'lam. Elusëm prej Allah, elusëm Allah në zhjel që të na mundësaj neve dhe juve që ta krymë këtë obligim madhështor dhe Allah adhjen mësëmjet.